për të marrë pjesë në takimet e pranverës të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore, ka ardhur edhe një grup nga Kosova i kryesuar nga ministri i ekonomisë Ahmet Shala. Zotin Shala e kemi sot të ftuar për një intervistë në studio. Mirëmbrëma zoti ministër. Mirëmbrëma ministri gjatë. Nisë erdhët. Zotë Ministër, jam në kaluar bordi drejtorve i Bankës Botërore zhvilloi një takim ku diskutua lidhur me pranimin e Kosovës në vendantari Bankës Botërore. Ku qëndron tani ky proces? Në fakt, fillimi i antarësimit të Kosovës në këto dy institucione të rëndësishme financiare ndërkombëtare ka filluar me 7 prill, kur bordi ekzekutiv i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka aprovuar kërkesën e Kosovës për kësaj propozimin e komitetit për antarësim mbi fillimin e procesit të votimit të Kosovës për antarësim në Fondin Monetar Ndërkombëtar, që është parakusht për antarësim në Bankën Botërore. Pastaj, siç e thatë edhe ju, një pak ditë më parë, bordi i Bankës Botërore ka aprovuar natyrisht me ca kundërshtime, por ka aprovuar edhe fillimin e procesit të antarësimit të Kosovës në Bankën Botërore, i cili do të zgjatë deri në javën e parë të qershorit. Kjo antarësimi i Kosovës në këto dy institucione është shumë rëndësi. Delegacioni i kryesuar nga unë së bashku me drejtorin e Bankës Qendrore dhe me grup nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave dhe Banka Qendrore, kemi pas takime të konsideroj të shumta dhe shumë të rëndësishme me palë të rëndësishme, qoftë në Bankën Botërore, qoftë në Fondin Monetar Ndërkombëtar, qoftë në State Department, në Thesarin Amerikan, por edhe me kryesues të shteteve, të delegacioneve të shteteve të ndryshme, qofshin ato që kanë pranuar Kosovën si shtet ose janë në rrugë për ta pranuar, ose me të tjera që janë të rëndësishme për procesin e votimit, qoftë në Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe Bankën Botërore. Serbia ka patur prej vitesh një borxh të konsiderueshëm ndaj Bankës Botërore. Me shpallën e pavarësisë së Kosovës, a ka marrë qeveria e Kosovës përsipër një pjesë të këtij borxhi? Sa është kjo shifër dhe si do të përshëndohet? Çështja e borxheve të ish Jugosllavisë në fakt është çështje që është debatuar edhe në grupin e unitetit që është udhëhequr nga institucionet e Kosovës gjatë dy viteve bisedime me Serbinë, dhe natyrisht Kosova ka marrë përsipër që të gjitha borxhet, të cilat kanë shërbyer për mirëqenien e Kosovës, do t'i merr pas shpalljes së pavarësisë së saj. Përkatësisht si shtetë sovran do t'i diskutoj së bashku me partneret e vetë ndërkombëtar, pra me Bankën Botërore dhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar, e jo me Serbinë. Kjo është rruga në të cilën jemi duke vepruar. Ne edhe jemi në bisedime me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe me Bankën Botërore, që si t'i qasim posaçërisht me Bankën Botërore, dhe do të kemi bisedime për këtë çështje. Në fakt edhe dy ditë më parë me zëvendës drejtorin e Bankës Botërore kemi diskutuar dhe ne jemi zotuar që do t'i marrim përsipër ato borxhe të cilat janë konfirmuar se janë të Kosovës. Borxhet të cilat nuk kanë ardhur për të shërbyer për mirëqenien e popullit të Kosovës dhe nuk janë aprovuar nga institucionet e Kosovës, le të merret Banka Botërore me ato vende të cilat mbasi i kanë shfrytzuar. Neve zotohemi që gjatë viteve të ardhme do përbëjmë gjithçka që është e mundur që të performojmë konform obligimeve që kemi marrë. Qeveria e Kosovës tani më ka vu në fondin e vet mbi 111 milion euro. Unë duhet të shfrytëzoj rastin të falënderoj edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat kanë vënë 125 milion dollar në atë fond, dhe që disa shtetet e Evropës, duke përfshirë edhe Komisionin Evropian, janë duke shqyrtuar që të ndihmojnë Kosovën në këtë sfidë, sepse dihet që ka kaluar në për periudha të vështira dhe se që ka nevojë për një përkraje bugjetore apo qoftë edhe përkraje me kredite të buta. Qeverimin në programin e qeverisë Kosovës ka qenë një përparësi zhvillimi ekonomik i vendit, rimëkëmbja ekonomike e vendit, sidomos pas luftës. Ku i bazoni shpresat për arritjen e kësaj pike të programit tuaj? Në politikat e qarta që qeveria e Kosovës qyrë vitin e kaluar i ka vu para vetes dhe të cilat janë konform të gjitha, nëse mund them, konfirmimeve dhe përvojave më të mira të shteteve që kanë pas ose që kanë resurse të ngjashme ose që kanë specifika të ngjashme dhe janë të konfirmuara pothuajse edhe me institucionet ndërkombëtare, qofshin Fondin Monetar Ndërkombëtar, përkatësisht janë konfirmuar se janë politika të drejta. Fokusimi jonë është në rritjen ekonomike dhe përmes në rritje ekonomike do të pasojnë edhe zgjidhja problemeve sociale. Sigurisht që synimet tona në tre vitet e ardhme janë zgjidhjen e problemit të energjisë elektrike, në investimet në infrastrukturën rrugore, të cilat
dy nga elementet cilë kanë qenë penges për miqenin, por edhe për zhvillimin ekonomik si dhe për të bërë Kosovën atraktive për të investuar. Naturisht, resursi më i fuqishëm i Kosovës është rinia e Kosovës dhe fokusi jonë në arsim ka filluar të tregoj rezultatet e para pozitive. Termocentrali i Kosovës, tesja apo siç njihet ndryshe termocentrali Kosova ere shihet si prodhuesi kryesor i energjisë së Kosovës nga lënda e parë linjiti. Në çfarë fazë është privatizimi i tesit? Është një projekt i cili ka filluar 3 vite më parë, është në fazën finale, neve gjatë këtyre vizitave, gjatë këtyre ditëve kemi pasur edhe bisedime shumë të rëndësishme me bankën botërore, me State Departmentin, me thesarin amerikan, me USAID-in dhe me partnerët tanë në Fondin Monetar Ndërkombëtar për të finalizuar edhe segmentet e fundit, nëse mund të them, finale, që ky proces të ecën sa më shpejt përpara, i cili do të atraktojë një investim prej 3 deri në 5 miliardë euro në Kosovë, do bëjë të mundun që Kosova të ketë energji të mjaftueshme për vete dhe për mundësinë e eksportit në region, natyrisht duke pas parasysh specifikat që ka vu qeveria Kosovës para vetes, qoftë në aspektin e mbrojtjes së ambientit, qoftë në aspektin e punësimit, por qoftë në aspektin edhe të pjesëmarrjes si një nga pronarët e ashtu të një pjesë të caktuar, duke mos e dëmtuar natyrisht edhe interesimin e investorëve në këtë projekt shumë të rëndësishëm. Vendet e tjera të ngjashme me Kosovën, ish vendet e kampit socialist, ka qenë një nga sfidat e tyre krijimi i kushteve i ambientit të shëndetshëm për zhvillimin e biznesit. Kjo qëndron gjithashtu dhe për Kosovën. Në kushte kur flitet që në Kosovë ka korrupsion, a ka pasur akuza direkte dhe si janë ndjekur ato lidhur me korrupsionin në vend? Natyrisht që percepcioni për një vend është shumë më së i rrezikshëm me konfjalën se sa vetë realiteti dhe mund të jetë më ndryshe se sa realiteti. Në shumë analiza dhe anketa që janë bërë në muajt e fundit, Kosova në vej në vendin e fundit, në fakt në region sa i përket shkallës së korrupsionit. Gjithsesi, shkalla e korrupsionit në Kosovë është një breng dhe qeveria Kosovës ka përgatit strategjinë vetë antikorruptive, e cila jemi sigur që ngërthen të gjitha elementet të rëndësishme për të tejkaluar edhe këtë sfidë, që jo të vogël, nuk është letë të jetojsh në një region ku shkalla e korrupsionit është shumë e lartë. Gjithsesi, qeveria Kosovës ka përgatitur edhe legjislacionin edhe institucionet, dhe unë jam shumë i sigurt që në bashkëpunim me institucionet të rëndësishme ndërkombëtare, por edhe me popullin e Kosovës, do të ndalim. Një ndër sfidat kryesore për Kosovën natyrisht do jetë edhe imidzhi i Kosovës për të tejkaluar atë percepcion i cili me vitet e tëra si region mbase edhe si vend që është dalë pas lufte ta ndrojmë atë perceptim i cili është ende prezent. Fatmirësisht shifet që në Evropë dhe në Amerikë ka filluar të ndryshoj percepcion dhe kjo është shumë rëndësi. Në të njëjtin kohë për të bërë vendin më atraktiv, qeveria Kosovës ka adaptuar politika shumë rëndësishme fiskale, ku Kosovën e sjell në vendin e parë në Evropë për ka shkalla më ulët e taksave dhe kjo sigurisht pas zgjidhjes së problemit të infrastrukturës do ta mbase jemi në rrugë të mirë që të bëhet një vend i rëndësishëm për investimet qoftë të vendit, qoftë të regionit apo të botës. Zoti Shaloj, faleminderit për intervistën. Mirëseni, faleminderit shumë. Faleminderit.